Presidenti i Republikës Ilir Meta ka shprehur shqetësimin në lidhje me rrezikun e rivendosjes së regjimit të vizave Schengen për Shqipërinë. Në një deklaratë kreu shtetit shqiptar thotë se ka ndjekur me vëmendje të gjitha qëndrimet dhe diskutimet që po zhvillohen këto kohë mbi ecurinë e procesit të integrimit evropian të Shqipërisë në BE. Ndërkohë që e gjithë vëmendja është përqendruar drejt një vendimi të mundshëm pozitiv për çeljen e negociatave të antarësimit të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, presidenti vëren me shqetësim të thellë rrezikun e rivendosjes së vizave Schengen për Shqipërinë pas depozitimit kërkesës së Holandës për pezullimin e vizave drejtuar Komisionit Evropian. Njoftimi i djeshëm i Komisionerit për Migrim, Punë të Brendshme dhe Shtetësi Dimitris Avramopoulos, që paralajmëronte ndërmarrjen e masave ndaj Shqipërisë, krahas Venezuelës dhe Kolumbisë, është një këmban alarmi për të gjithë. Thuhet në deklaratën e presidentit. Presidenti Meta e bën thirrje të gjitha institucioneve shtetërore për gjetëse të ndjekin me prioritet absolut këtë çështje, që mbart një ndjeshmëri të madhe për të gjithë qytetarët shqiptar. Lëvizja pa viza ka qenë ndër arritjet më të mëdha me ndikim të drejtpërdrejt për shqiptarët, si populli që ka vuajtur izolim më të madh të gjatë në rajon. Të gjithë mbajnë mend rrallë të gjata përpara dyerve të ambasadave, me familjarë të dëshpëruar në kërkim të një mundësie për të ritakuar fëmijët, të afërmit apo të mundësisë për të studiuar dhe udhëtuar jashtë vendit. Bëj thirrje të merren masa urgjentisht të gjitha masat e nevojshme, duke mos neglizhuar apo anashkaluar asnjë përgjegjësi që do të dëmtonte dhe prapsonte këtë liri të fituar të shqiptarëve. Mbyll deklaratën presidenti Meta.